Lëvizjet në qeveri të propozuara nga kryeministri Rama kanë sjellë ndryshime në disa institucione që drejtoheshin më herët nga ministrat e rinj. Kështu në vend të Ervin Hoxhës, tek Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, kreu i qeverisë ka vendosur rikthimin e dallëndyshe Bicit. Pas 16 muajve në krye të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Bici do të drejtojë sërish IKMT-n me emërim nga kryeministri, shkresë e cila mban datën 30 korrik. Ndërkohë, me largimin e dallëndyshe Bicit, në krye të kadastrës vendoset Lorena Goxhabelli. Goxhabelli vjen nga Ministria e Mbrojtjes, ku shërbente si këshilltare jashtme ligjore për pronësinë në kabinetin e ministrit, që prej qershorit vitit 2022, postin e Pirrovëngut si drejtori i Autoritetit Portual të Durrësit do ta mbajë tani më Krishnik Bajraktari, i cili më herët ka mbajtur postin e këshilltarit tek Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Ndërkohë, në vendin e Petrit Malaj, tek Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, do të jetë Erlind Sulo, i cili ka shërbyer më herët si drejtues i Kesh.